Ah, beltin, beltin, qëre, 5 milion euro, sojnë zerëm. Po, është 5 milion me një golf bëshëm ke leon për 2008-ës. Po, 5 milion i kena bu në tën vitin, jo vetë sot, o, Po budoll. ti, po, ti a i mure sot, i pëse s'ma përësit e një kërmu. Pa, Me s'më një golf t'pëlqen që bëshëm kjo ke golf leon dësha, qëtë. veç pak që u prishi Pari të. njëri 2008-ës, Po, a se po që i presh. qokolidhje. A ko lidhe Cëla u. ngjyra u te preferume? Kuqo. Qfaret ngjyra që kjo kjerri qëto? Koç, a ditës që të kara? A du të pëlqyje, që shumë i mirë Që mi këka. surdo loj. Ju ti është. Ekstrem. Që shi jemi. Ta ku mbo surpriz dhe oli jemi. Zbaj gore. Këqyre qilë është. Ka, po shalojn. Apo të pëlqen, hajde e këshyrën për Fort, ti edhe kili, une. fort. Aha. Ka, Për ditë u lindjen e sot. 14 e ki. U fandiri qëmë. O Allah, farkiri i furt! Veç do ljem që të fluk pak dush minrejt se kejt bardh. Ja! O po blej fluk të këshire farkiri! I mirë, i mirë. Do më thëmë për të Po i me pëlqeni. mua? Jo, t'jo është do ljem. Shumë! Ja, ej! A që këtë i grej gullë dyshit le mu vesh? Hajde, apo do mja bu një gjiro, a? Po? Hajde, pe ja bojmë, që ty pion e në golf. Korbe s'ka me ndru golfin edhe miljarder më bu se ndroj. Ja, be mo. O Hec po, për qërë vitë para. qëkyrët në më duke si dushim qëkyrë me kërët zi? Jo be fotja garantën e njëri, të marë porin bërë. Pe prish, djoli em, tani do të Vete. qu të rushdi mekaniku. A koka i shpejt? Bravo. Shumë. Veqëruje se më t'nol policia. O, i mshuva, kështu Po, më falë. praptu. Më falë o bukë se më shuva pak dhe. A u vrojtë Është më ti? kjerët. Jo, nuk u vrojtë, ha? Mirë, o tu t'njek një fans, po do me vu foto me kjerin tënë. Uj, jam dhjut, be. Po, bja mund të disha përësitëm... Qysh të se snita? Ta mund të përësitëm, bo. Qka pëdojnë me hongër? Po di valla dhe qiken nëgë që kësha ungrë dhe 4 cheeseburgera. Burger Bash. ke nga? Hajde be, edhe në rrugën, se unë së shkoj ataj, së ven për të mvaj, që për fëmi është. Për këtë i gullëfin hëpë tëne? Hajt mire, kise marrë mund po mu me golf. Po dhe, milioneri me golf. Disë Hajde. rrugë e lojë po shme, shaj. Apo porosi te, une? Une porosis. Hajt, valla, mos Shko më lodhë mu si heq. shmi të ka rruga babin. O, grita pa, ka që s'po Ah, bolla? verte. Jo, A po valla, bolla? s'pëshijet. Amin. Ka dalë njerë zi vra me i mirë da Shka di Kjo është e doli dalë jemi? Vëtë që ke nuggets edhe 4 cheeseburgera Që Okej më përzi Mirë dita Dita A bon 4 cheeseburgera dhe 10 chicken nuggets lutna? Menu apo menu? Qka ka në menu? Pommes frites dhe lang Qfar longu? Coca-Cola, Fanta, Sprite Qfar longu pe Donaldin? Një Coca-Cola. Një Coca-Cola lutna. Rregull, mos 5 minuta vjen e marr forrësin. Ku me marr, qëto me prita me dol për bora. Edhe njerëzit njita? Tu që tu. Hajt, qëto po vresëm. Falim derit. Altina e morë bukën. Tu e morë avov. Hajt, a pikroti e unë. Projti se unë e provon kërë. Hajt, Po lema projti dol... e i po fajere. Hajde, Qu? hëp. O, që shi hëp ka budolla, kjerë të rrë. Boft mirë, Alten. Ista qili, ta mderit, Bob. Ajo në dy Coca-Cola, një? Masu për të hëp, mare. Njo. Godoj, Bob, së fëdi që me ongër tjetër. A, po më qënë të shpia? Ose leje, të shëtë e të qiknin, ata një në markirin. Hajde, be anim.
Po s'ka mësu ty nona jote, kur qysh me hongër si njeri? Që ke të të mit buka në fyt? A ko ka të mira? E ten? O, bo, pësë mi ta me fujtë se mit din fëtë. A, je mirë, djali jam. O! O, po, mirë, mirë. Ku sho mërë qaj? Fa, bu, dollër, a i prishi kjerën. Manja, ka e të e qojnë atë rëshdia në e reqë. O, bo, pra i mërë qaj që të pash marë që pëmë të fëtë të shimë? Ja, ja. Jo, bez besaj, o të të do, ka të të do, kështë besaj, vala. A, ku me di taj. A po më janë t'i groj se i hongra, e fundit. Ajde ma shpejt. Uqë shumë ka mejt në cëtë ma herët. Aj që na i mshoj të ka hegi, garant. Qaj që na i mshoj për përmosit. Garant. E hongra, po më janë t'asht t'i groj beti. Ajde në ollëm pak që t'o pushojme dhe t'ollëm për që t'kerë. O t'a këshyro a peqojnë atë rëshdia atë kosh. O për jo. Qo? Hajde. Presidente, foto me kërë të amin busi. Eee. Kërë më stani se sen. Hajde. Hajde, banë, banë, më stani. Hajde. Që të kërë që u prish paka, ta që i të rushdia be one? E ty që në shpiti që... One që i të rushdia, ty që në shpiti. Po thua? Po valoj. Po, a thua na i merë na i pare rushdia, na i bërë folje. Së më mërë manja, 100-200 euro është. A i ki? A i ki në gjepë? I kam, i kam. A po ato dvajromit? Po, dvajromit, hajde. Hajde, hajde qëmë të mu, le mu në gjysë të rrugës, unë ishkoj në kom, shkotit e rushdia. A dhe, une, a pëdin që jam të punu, pëte që përma qëtë rrugën. Po? E, pas dhëtë njëri këmë bëj, këmë qitë e ofisi jam. A i ke qitaj? Bravo, që ndodh në isen i kina që ato. Po, ato i kina. Ado në ti po qete shpia. Lem diri në gjysë rrugës, o në shkoj vetë, se po du pak me hitë, se jo më të roshë. Ne, bevo, fartire i shurte, në të qete ajo rëshdia. Qajtë të rëshdia? Bënit folja, thujtë ka poa dhe në bosi folja. Po shpejt jam t'i grao. Morë i kuftë rëshdijës nëse në merë ma shumë se 200 arë. Morë, vala, o mo kur se qojva të veç. Bok, që të veç ki mund gjitë e nojnë të ti. Hajtë. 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 Të anje kalzomë kur ta në reqë. Hajtë se besoj o më dhe në rrugës, se së është edhe largë rëshdija. A dhe ta më qeli dherën. Mirë. Hajt, që imi dollje, mos o gotë. Hajt, bob. O, Belten, Belten, halo, sërdhaj. Durët nalë. O, o, ku shete? 50.000 arë nëse zdo më të mytë. O, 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 po si kam qitash. O, a zbën ma lira? E qëka të këmë bëhën e ty? 50.000 arë nëse të më të mytë. O, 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 Alten, Alten! O, jo, ko të rejti, jo, po, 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 po! O, o, që që kjo të desh më mytë? Se mërë me mytë, bobo, të demti, ej! O, e nërmasti! 50.000 arë nëse të më të mytë, bobën! 50.000, Alten! Ani, ani, beti apë! Ani! O, Alten, apë qënë të ofisi! Vëtë më së në mytë! O, hajde, pëpti, mërgo, o, bre, o, bre, o, bre, kuku, o, posh, zotin më sumët, qka dusht jatë? A jetë o mëni? Po, falj! Uj, ka shumë të rritë të mënik mu? Thuj, po, thët altini më të njëkë ty. I pa ka cilin avigacionin. Pre, të tu e qili navigacionin, garant. Po, po.
Hec. Rrin kallë, bobë. Okej, okej. Jam të full me të në telefonin. E që ki emrin ti? Hajni. Interesant bi emrin janë. Se ke marrë këtë mosk, virusja? Virusi. Po, bajtë më një. O, pu, po, të të një, o, Maltin. Më falë, besu, vanuva, pak, e rushdia, ma buni, 2 urë për me ndrejtë këtë terës, a dhe gjusë urën e do të me mqile, ma buni hajde nesër. O, berushdijes, u berushdijes. Ha, taj që e quna nesër, be, po, ka dalë skolizje, o, ka dole. Nesër më në ndrejtë më mirë me për kushtë e më rushdija. O, më falë. Ajdet, është për pora. Okej. Hajda, me hi. Me që pak? Ti shka një mërë pore të bobo e të rrënë me mu këtë. Jo, hajde dhe ti aty, hajde me rri vetë. Me që pak, beti gjithë që i lëtatë, mos i ku mlonë kërë. Beti hajnë, shumë budolle kom që një djollë, qëre që i lëtët e vetë i hupë. Kom një që kini bo pore shumë, jo. Apo t'interesën t'u qoma? Mirë, i gjitha që ilësot. Gjitha. Hajde, hajnë! Hen. Hajde, hen. Ja, ta zëtë njerë, shakon punu me njerës. O, bo, po jepja tu ato burë! Po si kam, mëre kitë në bon, ki kam. O, bre. Good to see you, ba. Asistente. Qitë kena me bodisha, hajtë. Ade behajnë, hëtë të. Qje pjani? Qëm bre po më dhimë, më bre. O, hëtë me se ti japë, një qilëmi ti japë ishë më zdes. Kuj ki? Qo, merri. U përri, largona. Largo. Okej. Altin, hajte. Po të falë, ti më mi opë që të pora. Qëraltia të në koqë. Shko merre. U kri, i mërë në porët. A i mërë e kejtë? Regullin. Hajde, bravo, Altiner, moje që të. Hajde, a jena në regull? Regullin. As për pora. Hajde, se që... Po me isti për porajnë? As për pora. Tup në lift, Altin. Alla, bre, ti gjull, këtë jam a i mënë këkëshe. Porët me mënë. Haras kënë zirë. Zoti ko më ta këthy ty hajnë. Krymë, s'ja një njëve. Po, Bobi, zëti për nga mja këthy, vëllo, hajshe. O, Altin, ajtë umni, Altin. Ngom, halo, jina në kolë. Ngom, merë që atële, merë Altin, o vish drejtoja dhe roken komë, dhe t'plagusët e amorën porët. Jo, ata mësën e bre. Po, thua? Po, vëllo, e mësë. Mëte, më t'ekej. Hajde, onë e pojitësi, është në regullim. Regullin. A bën kërën të unë me morë, apë merë dhe këto? Po, merë një të tonin. Hajt. O, hajnë! Këtheu! Olë. Bravo, be! Bravo, hajtë morë, bere porët, i morë. Hajtë bubë që policia, hajtë të thiru mojën dhe shtarë për 200 arë na i. O, hajtë, Graj, thire lë sirin. Mirë, a thire. Qërë e brevob një mjarë të i lypë majmune. Lë sirin, a? O, një gjë dhe shtarani, u kry, t'i opëm. O, t'folja të i pëtë bënë, folja. Folja, po, atë në mbusi, hajt. Mirë, po, për kryta. Altin, u kry. O, po, o, Allah. O, njësër e që në të rëshdia, ka me vrau ljupën. Hedë bashk. Hajde, bom. Mirë, djoli jemë. On e po eci. Hajt. Hajtëm. On pe i groj, prope që i derin shpi.